Dëshmia e Ilir Xhakjes, autorit të vrasjes së kryekomisar Adem Tahiraj, ka nxjerrë në dritë një tjetër pistë hetimi. Pas arrestimit, Xhakja u ka rrëfyer bluve një version krejt tjetër nga ai i policisë. Mësohet se autori I vrasjes ka deklaruar se e qelloi shefin e komisariatit të Shijakut pasi u tremb për një kurth të mundshëm. E mendova si kurth. Kryekomisari dhe inspektori kishin pistoletat në duar. E qellova nga frika se mos më qellonte. Ndërsa në versionin zyrtar, policia deklaron se Xhakja dhe nipi I tij Ledio Krasnaj kanë qenë në dy automjete njëri pas tjetrit, kur janë ndaluar nga kryekomisar Tahiraj që po drejtonte një operacion për kontrollin e armbajtjeve pa leje. Versioni I policisë ka kontradikt në deklaratën e autorit të ngjarjes, I cili pretendon se është lajmëruar nga nipi I tij për të ardhur në fshatin Katund Sukth, ku ishte ndaluar nga policia. Sipas Xhakjes, ka qenë shoferi I shefit të komisariatit ai që ka ndaluar nipin e tij dhe fillimisht Debati ka nisur me të për të përfunduar në vrasin e Tahiraj. Deri tani nga dëshmia e vrasës dhe versionit të policisë është e përbashkët vetëm ora e ngjarjes, 18 e ditës së enjte dhe plumbat e derdhur mbi trupin e Tahiraj, 5 të tillë. Kjo është makina me të cilën udhëtonte kryekomisar Adem Tahiraj ditën kur edhe mbeti I vrarë në krye të detyrës. Ndërsa 100 metrë më larg këtij vendi janë banesat e Xhakjes dhe Krasnajt ku ata parkuan makinat pas ngjarjes. Në komunikatën përshtyp, policia deklaron se arrestimi I Xhakjes u bëi mundur në orën 2 të mëngjesit të së premtes, pas rrethimit nga forcat e policisë. Blut nuk kanë sqaruar nëse 38 vjeçari është vetë dorëzuar, që të cilën ai e ka dëshmuar pas prangosjes ku ka pranuar edhe krimin e kryer. Ndërkohë, policia është ende në kërkim të nipit të tij, Ledio Krasnaj, që është arratisur nga vendi I ngjarjes.